Drejtoria e Turizmit në Bashkinë Shkodër në kuadër të promovimit ka gati disa produkte turistike, harta dhe guida turistike në mënyrë që vizitorët të kenë më të lehtë akomodimin, por edhe informimin me aktivitete që zhvillohen në Velipoj. Duke qenë se zona e Velipojës ka njohur një rritje të ndërtimeve dhe bizneseve atje, kjo ka detyruar Bashkinë Shkodër që të mendojë një tjetër formë informuese për ta. Bashkia Shkodër është përpjek që të krijoj produkte të reja promocionale dhe informative që do t'i shkojnë në ndihmë vizitorve që vizitojnë territorin e Bashkisë Shkodër. Mund përmendim që produktet e tilla të rëndësishme ka qenë një hartë e Velipojës, në të cilën janë evidentuar strukturat akomoduese në Velipoj, në mënyrë që të gjenden sa më lehtë për vizitorë që vinë kryesisht që vinë nga Kosova, por edhe nga vendet e rajonit dhe të Europës. Përveç kësaj ka edhe një përshkrim se çfarë mund të bëhet në Velipoj, sepse Velipoja nuk ka vetëm plazhin, po Velipoja ofron edhe mundësit e tjera për ecje, për trekking, për shëtitje, ka rezervatin i cili mund të vizitohet në kamp, për birdwatching, peshkim sportiv dhe aktivitet, ecje me biciklet dhe aktivitet e tjera. Guida turistike është një mundësi që pushuesit të njohin më shumë jo vetëm Velipojën, por edhe qytetin e Shkodrës. Të verë kemi pasur edhe guiden turistike në Shqip, e cila është konceptuar që të vi në ndim vizitorve të shumë që vi nga Kosova, pushuesve të shumë që vi nga Kosova në plazhin e Velipojës. Është një guid që ofrojë tyre pushuese për t'i treguar që Shkodra ofron edhe atraksione të tjera turistike, që vetëm 30 minuta larg nga Velipoja është edhe qyteti i Shkodrës, i cili ofron mundësi të mira, ofron mundësi të shumta për pushime, po themi, pak edhe më ndryshe nga ato tradicionale që janë të diellit dhe të rrës. Zyrat e informacionit do të kenë një tjetër strukturë përgjatë dimrit. Në Thethë dhe Velipoj do të mbyllen, ndërsa ajo në Shkodër do të jetë e hapur edhe përgjatë dimrit.